shumë keq pa make-up. Antonella nuk ja përton Semit. Nuk e ke parë vetën çfarë shumë ti reje. Që në nisje të Big Brother VIP jemi ndeshur me shumë situata tensionuese, debate dhe... Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sherre nga ana e banorve dhe si duket këto konflikte nuk kanë të mbaruar. Semi në një moment kur banorët e shtëpis ishin ulur bashkë duke biseduar i tha Antonellës, i sa e ke që duke është pa make-up. Antonella si duket nuk ja ka përtuar dhe ja ka këthyr. A e ke parë vetën çfarë shumë tire e? Nuk është era e parë në fakt që kemi parë Semin ka shtë drejt për drejt. Kujtojmë se disa ditë më parë quajti idiote Angel Shkirën e cila nuk reagoi keqë.